Pas i treguar arsyet e mia se nuk ekzistojnë. Nuk ekzistojnë kushtet nga neni 93 kodit të procedurës penale të Kosovës për caktimin e paraburgimit, ku kishte mangësi formale, juridike, pashtu edhe në përmbajtje, kërkova që të caktohet ndonjë mas tjetër, alternative, mendoj që do të caktohet paraburgimi, pasi që imbrojtëri me shtetasi Republikës Shqipërisë dhe si pas praktikës gjysore në Kosovë, zakonisht paraburgimi caktohet për këta shtetas.